Kush është Gjesti? Qa i PS, Juvi. A joni, i PS, ko ka djali veteranit. Unë e vish ty po ta kthej. Në qoftë se është djali veteranit, baba i tij nuk ka luftu për Big Brother, po ka luftu me çliru Pejën mos me lon mu do, e djali i tij pa shku për Big Brother, ja po aftarin e ka çu, u ka shku vet, le ta çon qysh menon ai mas miri. Baba i tij nuk ka luftu për Big Brother. Po djali veteranit edhe pse po ka prej Pejaj. Po dhe respekt për kontributin e babës tina. Po qa mo na kem luftu me pas drejtën e shkollimit, e punësimit, e fjalës lirë, me shku në Shqipni mos më tu që po vret dikush. Unë e kom pas onër dhe 98 dhe luft me hi në Shqipni, mëre. Po që janë të fojë, tak, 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 pinguina këtu. Ja, që e pa kesh, Pa kesh, ne na hi në Shqipni të parën herë, E kom po viten, e kom po viten atën. Vish pa, vish pa, vish pa, fa, kur jena hi në Shqipni, kur jena hi në Shqipni, edhe le ta di këtë shqiptar të Kosovës. Kur jena hi në Shqipni, nuk kem guxu me shku mu ushtru në Serbi se kem pas armik. As në Maqedoni, as në Malzi. Neve ushtarët e UÇK-s dhe krejt UÇK na ka përgatit ushtarak shqiptar, Shqipnis, njësia ma elite. Ata na kanë bo edhe mundësinë e armës me armë me luftu për Kosovën. E jo ma. Me na rrej, me na rrej, ata na kena shku musafir, me na rrej musafiri s'bën. Una? Djolin ja kena shku na, si ja kena shku me na rrej djolin. Për para aso ishin, a e ja martove djalin. Ne sa pajtu është me jo. Nigam, veç diçka, Fatmir, se ti ki qef me ngus, po unë e flas shumë serioz, a vërtet? Edhe më kanë thonë shumë shok, kesh një herë bre bu se din me kesh, aty duhet me kesh, kom thonë, ma ka hek të kesh një tjetë, apo. A vërtet? Nuk e kena qu na djalin atje po ka shku vet dhe ja paft hajrin. Ka fillu, inshallah kalon mirë se cili, unë jam kundër dhunës, kundër dhunës jam, po ai emision është emision që çdo sekond krijon mundësi dhunë, dhunë psikologjike dhe fizike. Në unë jam kundër dhunës. Shkatërrim, përçarje. Absolut, vë. Qyr Adnan, veç një sekundë atë. Veç një sekundë, a më nga me vëmendje. Ti kish mësu në 12 ditës, shumë plok. Nuk ish bo e modhe. Po i kam shumë mas ju kry kejt komplet me votim me kejt tu dalë të dera. Fatmir, Që ma preksh fen, ma preksh kombin, ma preksh flamurin, ma preksh dinitetin, se mbi gjithë shka dhe në kushtetutër diniteti, a di si kushtetutër diniteti numër një. Ma preksh ato, ma preksh ato, në një moment që kjo dora, se më ndoket edhe e kish pas të madhe, ka gja kryt e madhe ki, po ta kish nëzonë krejt kryt ta kish nëzonë. A në 12, a 24, pak rëndësi s'ka. Loja do të me pas kufi, o vllazën. Edhe këtu në TikTok, loja do të me pas kufi, o vllazën. Njerëzit kanë halle, kanë probleme. Nashta se cili ka halle të s'ka din. Nuk shkon provokimi deri në ekstrem. Njëgani. Nuk ban me provoku shqiptarin deri në ekstrem. Unë nuk jam të e fajsu as ato se s'di qa ka ndodhur. Po në qoftë se kjo liri Po atë nuk e dini e për qa janë gjuhë që edhe ai Po Fabio, Vlaçko, liria e shprehjes dhe liria e veprimit ka shku o të pru vllau jem. Do të me A bën edhe një pyetje Adnan. I forti gjithmonë të ligin e rrej. Amo, për shembull, kur e din se është hallshtrat, i në hallshëm, apo kupton? Po. Qërkuzi nuk rreje do Adnan. Ai për shembull i ka nguz me fjali, i ka provoku, po në kuadër të lojës i ka provoku. Ore çuna, Kjo na burr, tregoni pak se nëse keni pa ja, po çuna ka gjuhë. Unë se kom pa Fatmir, po unë se kom pa Fatmir, Vlaçko, edhe unë jam kundër dhunës, po është mirë që edhe ka herë shqiptari, ai që s'din çka vlera, ta kesh përdor dhe modestin, edhe durimin, edhe të qetë prej veti. Na shqiptarët jem temperament. Na kena pas pushtime mbi 600 vjet. Na si temperamenti s'mëj me duru. Unë, kjo unë vesh një sen e poshtë Gjestit, e poshtë deklaratën e fundit, Leta, deklarata e fundit e Gjestit ke mami babi jo mirë, edhe çka ka ndodhur këtu jetë këtu, nuk del jashtë. Edhe se cili do të më bazu vetë në deklarata time. Po për Zot. Her ngucas e her viktima, po. Po nuk, ju bre sa Komandant. Nuk reagoj ajo, Adnan. Për zotin nuk reagoj. U Adnan.